për shëndetje të dashër në zënës. Uroj të jeni mirë. Sot në lëndën e gjurës Shqipe, do të zhvjithojmë dy tema mësimore. Tema parë për sot është fjalia. Që është fjalia? Fjalia është një grup fjales që kumëton diqka. Fjalet në fjali lidhen si pas regullave gramatikore. Din që fjalit komunikojnë të dhëna mendime, ndjenja, dëshira. Fjalit mbarojnë me pik, pik qëditse dhe pik pyetje. Fjalit si pas kumtimit janë dëftore, pyetëse, nëzitse, thjermore. Fjalit gjithashtu i kemi dy lojesh. Fjalit të thjeshta dhe fjalit të përbëra. Dim që fjalia është një grup fjalësh të lidhura ndërmjet tyre sipas kuptimit dhe rregullave gramatikore. Fjalia është njësia më e vogël e ligjërimit. Ajo përbëhet nga një a më shumë fjalë, të cilat kumtojnë të dhëna, mendime, ndjenja, dëshira, pyetje. Marrim disa shembuj. I lam fëmijët vetëm. kumton një të dhënë. Pas këtë qenë, njeri mirë. Kjo fjali kumton një gjykim. Ju e cë të mbarë provimi. Kjo fjali kumton një dëshirë. Dim që fjallia ka intonacion të përfunduar. Si pas asaj që kumtojnë, fjallit shqiptojnë me intonacion të ndryshëm, zbritës dhe në Tek fjallia parë, ne blim, mol, pjeshk, dardha dhe Intonacioni është zbritës. Tek fjallia dytë, kush e rdi? Intonacioni është në gjitës. Dim që në të folur, intonacionin e dalojmë si pas ullis dhe ngritës e zërit. Kurse në të shkruar, e dalojmë në përmjetë shenjave të piksimit. Fjallia parë përfundon me pikë dhe të regon që është një fjalli dëftore. Fjallia dytë përfundon me pikë pyetje dhe është një fjalli pyetëse. Lojët të fjalli si pas në dërtimit, tema 2. Fjallit si pas në dërtimit i kemi dy lojësh. Fjallit të thjeshta dhe fjallit të përbëra. Quen fjali të thjeshta, sepse ka në përbërje një folje me funksionin e kalzuesit. Për shembu, sot është ditë pukur. e bukur. Quen fjali të përbëra, sepse ka në dy ose më shumë folje në funksionin e kalzuesit. Për shembu, vajza i erdi vërdal shtëpis dhe pa që nuk ishte njeri. Pra, këtu vëmre, foljen erdi foljen, pa dhe kishte. Gjymtyre të fjallis Fjalli jathisht përbërët nga disa gjymtyre. Nga gjymtyre kryesore, që janë kryefjale dhe kalzuesi, dhe gjymtyre të dyta, që janë përcaktori, kundrinori, rethanori, që plëtësojnë kuptimin e gjymtyreve kryesore. Marim i shëmbël. Zotë që shtektarë, fluturojnë në vjesht, me gjithë të veçlit për në vendet të nxeta. Kjo fjali është një fjali e thjeshtë e zgjeruar. është një fjali e thjeshtë sepse ka në përbërje vëtëm një folje. Ka zuesin fluturojnë. Pra, si që thamë edhe më lartë, kjo është një fjali e thjeshtë e zgjeruar që ka në përbërje në saj të gjitha gjimtyret, kryesore dhe të dyta. Përvojmë të azvogllojmë këtë fjali dhe të shojmë a i ndryshon apo jo kuptimi. Zotë shtektar fluturojnë në vjeshtë me gjithë të veçlit për në vendet e nzeta. Zotë shtektar fluturojnë me gjithë të veçlit për në vendet e nzeta. Zotësht fluturojnë për në vendet e nzeta. Zotësht fluturojnë është fjali e thisht më e vogël ose bërthama e fjalis. Qëmtyrët e tira janë plëtsuese që dhe po t'i heqim nuk prishet kuptimi i fjallis. Fjallia thjesht më e vogël. Fjallia më e vogël mund të jetë me një, dy a me shumë gjymtyrë. Mi afton që ajo të ketë kuptim. Të transmitoj një informacion të plot, si dhe të ketë intonacion të përfunduar. Për shembu, kemi fjalli me një gjymtyrë. Shko? Eja? fol. me 2 gjëmtyr, atleti vrapon, me 3 gjëmtyr, nëna bën bërek, me më shumë gjëmtyr, vajza, shëtiste në parku në qytetit. Si dhe ty ushtëpije do të mërni, ushtrimin 3, tek te ima fjallia si njësi ligjorimi, ushtrimin 6, tek te ima lojet e fjallis si pas ndërtimit. Faleminderit për vëmendjen. Mirë u